Përshëndetje, fami. Sot do të mësojmë procesin e grurit. A e dini ju se çfarë është gruri? Gruri është bim, një bim e vogël që bën pjesë në grupin e dritërave. Në stinën e vjeshtës, fermeri i merr farat e grurit dhe i mbjell. Pas disa kohësh, në stinën e verës, verën e ardhshme, lind bima e re. Lulesa e kësaj bime është kalliri i grurit dhe brenda kallirit të grurit qëndron gruri. Fermeri, pasi e ka korrur, e çon në fshat që ta shi grurin dhe e zhvesh grurin nga kalliri. Më pas e çon në mulli. Ati e gruri bluhet dhe duke u bluajtur mirë e mirë, kthehet në miell. Këtë miell e marrin prodhuesit e brumrave dhe prodhojnë bukë. Ja se si gruri kthehet në ushqim. Me miellin e grurit ne mund të kemi shumë prodhime: petulla, kulaç, kek, byrek e shumë gjëra të tjera. Mirupafshim.